إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. Falenderojmë të madhin Zot me falënderimet më të sinqerta siç meriton i madhi Zot falenderohet. O Zot ynë, ty të lutemi na fal, na mëshiro. Ti je i madhi mëshirues, ti je bujari, ti je ai që fal shumë. O Zot ynë, ty të lutemi na dhuron edhe prej begative tuaja, ti je dhuruesi dhe falësi i begative. Ti je ai që në dorën tënde është gjithçka, çështja është vetëm thjesht dy rrokje bëhu dhe bëhet për ty, Allah, dhe për askën tjetër përveç teje. O Zot, ynë për ty janë madhërimet, lavdërimet, falënderimet, ti je Zoti i qiellit dhe i tokës dhe çka kanë këto. Si thot profeti alayhi salatu wassalam në hadithin e vërtet, shtatë qiell i krijoi Allahu xhella xhelaluhu, e trashësia e çdo qielli është 500 vjet rrugë midis çdo qielli dhe qielli tjetër janë prapë 500 vjet rrugë. E mbi to është arshi Allahu xhella xhelaluhu, froni i madhit Zot, e mbi to është vetë i madhërisht Allahu xhella xhelaluhu. E megjithatë të nderuar pranishëm, thot në Kur'anin kam lart, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'un. Nuk ka tre veta që diskutojnë me njëri tjetrin, vetëm se në katërt i dyre me dije, me dëgjim, me shikim është Allahu xhella xhelaluhu. Madje është më pranë tyre se sa dhe ato vetëve të vendaj vetëve të tyre. Eshhedu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejtë, që me drejtë meriton adhurimin është vetëm i madhi Zot Allahu xhella xhelaluhu. Thot në hadithin kutsi, ja i badi, inne kum tukhti una bil lejli o nëhari, o anë agfiru dhunube gjemiha, fës të ufiruni e së të ufir lëkum. O rob të mi, ju bëni gabime dhe bëni mëkate në atën edhe ditën, prandaj kërkojni falje Zotit tuaj të madhit Allah, a i do t'ju fali juve. Kërkom një falje, thotë Zoti, që unë t'ju fal juve. O Zoti ynë, ty të lutemi na falë dhe na mëshiro. O Zoti ynë, ty të lutemi mos e dëno ato tubim që mlidhet për ty. Mos i dëno ato gjuhë që tregojnë për madhështinë tënde. Mos i dëno ato sy që përloten nga frika prej teje. Mos i dëno ato zemra që janë përmallur në takimin tënd. O eshhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Kurse dëshmojmë se i dashur ynë i madhi ynë Muhammedi alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhella xhelaluhu, thot në hadithin e vërtet, lam ta'lamuna ma a'lam la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira. Sikur ta dini atë që diun, atë që ka treguar mua i madhi Zot, që më pa, atë që ka hap mua për informacionet e i madhi Zot prej botës gajbit edhe të fshesis, pra asaj që juve ju prektohet, juve do qanit shumë edhe do qeshni të pak. Të nderuar vëllezër dhe motra, feja jonë në madhe i kanë nxit njerëzit në devoçëri, në drejtësi, butësi, bamirësi dhe përdëgji dhe vlerat njerëzore, të cilat e zbukuroj këtë krijes të cilën Allahu xhella xhelaluhu e krijoj me dorën e vetë njeriu. E sa më fort jetë dashuria dhe bindja e robit ndaj Allahu xhella xhelaluhu, aq më shumë reflektohen virtytet dhe moralet
dëshmin e rreve dhe sot me lejnë Allahu Gjeleshanu do të flasim pak edhe për mbledh se do tjetë kjo vytbe për këtë teme cila është shumë rëndësishme dhe nuk është teme cila dikush mund mendojnë se është për sot apo për një arsye për është teme cila neve na duhet për të gjithë jetën tonë neve na duhet për gjithë jetën tonë meri një këto mesaje sot dhe unë jam I pari që do të mundohem t'i marë e këto mesaje t'i mbajmë neve shkojmë në zemrën tonë dhe në shpirtin tonë fort, sepse çështja e cila do trajtohet është shumë e madhe, nuk është e thjeshtë, siç mund ta marrë dikush dhe siç mund ta mendoj dikush. Dëshminë e rreme nuk mund ta trajtoj ndryshe Allahu xhaleshanu vetëm se një mëkat të madh për cilin ka dënim, edhe dënim të madh dhe të dëmshëm, edhe është pra ndaluar nëse ndërpësish në këtë fe të madhe dhe fenë drejtë. Prandaj profeti alayhi salatu wasalam çfarë thot? Thot kush I ka hyrë në hak thot, një vllai I tij, qoftë me pasuri ose qoftë I ka shkelur një drejt, atëherë mundohet që t'ia kthejë hakun. E nëse nuk ka mundësi që t'ia kthejë hakun, qoftë edhe pasuri, nder apo gjak apo çfarë do lloj gjëje tjetër qoftë ajo që ka të bëjë pra me drejtat e një tjetri e një njeriu, atëherë thot mundohet që t'i marrë halalikun edhe t'i kërkojë faljen, e nëse nuk e bën thot këtë gjë, atëherë thot mundohet që ta mbylli patjetër derisa pa ardita në cilën nuk do të ketë as dirhem edhe as dinar, nuk do të ketë monedhë për në atë ditë që me shly ato haqet nga njëri tjetri. I kanë thonë ja Resulullah i dërguar e Allahut me çfarë do të shlyen haqet në ditë, ka thonë me sevapet edhe me mëkatet. Nëse I ke hak dikujt do të marrë prej sevapeve tuaja në momentin kur sosin edhe përfundojnë shpërblimet edhe sevapet veprat e mira tuaja, atëherë do të të ngarkoj me të këqijat e ti, do zbrazi varrën e ti ndaj teje derisa të laheni pra edhe të bëheni barabart me ai sa e kishte hyrë haku ditë tjetër. Thot Allahu xhelle xhelaluhu innal ladhina yashtaruna bi ahdillahi wa imanihim thamanan qalila ulaika la khalaqa lahum fil akhirati wa la yukallimuhum Allah wa la yanzuru ilayhim yawm al qiyamati wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Ata cilët me besën e Allahu xhelle xhelaluhu, ata cilët me besën e Allahu xhelle xhelaluhu mundohen me përfitu diçka interes sa do qofta e në këtë botë, dikujt mund t'i duket një mal, pa ajo është shumë I vogël. Për ta thot Allahu xhelle xhelaluhu nuk do të ketë fare thot përfitje në ditën e gjykimit, do të jenë hiç. Do të jenë hiç në ditën e madhe e nuk do t'ju flasë atyre Allahu xhelle xhelaluhu, as nuk do t'ju ahedhë shkimin në ditën e kiametit, pra as nuk do t'i pastrojë nga mëkatet dhe të këqija e për ta është dënim shumë I dhëmshëm. Ata të cilët thot Allahu xhelle xhelaluhu walladhina la yashhaduna az-zur, ata cilët janë robët e mëshirues, I thonë vetes robët e Allahu xhelle xhelaluhu, I thonë vetes besimtar, të cilët ju kanë dorëzuar të madhin Zot dhe njohin Allahun, dëshmojnë la ilahe illa Allah Muhammadur Rasulullah, ata që thonë me zemra dhe me bindje këtë punë, walladhina la yashhaduna az-zur, duhet që një nga shenjat edhe një nga parimet që kanë të mos dëshmojnë në rreshëm, pra mos bëhen pjesë e dëshmisë rreshëm. Nuk mundet ajo zemrë dhe ajo gjuhë që dëshmon Allahun xhaleshanu, ajo e cila dëshmon të vërtetën më të madhe të dëshmojë rreshëm, nëse ky besim edhe nëse kjo fjalë ka zënë vend me të vërtetë në shpirtin edhe në zemrën e tij. Por detyra e besimtarit, kush është detyra e besimtarit në këtë rast? Walladhina hum li ahdi shahadatihim qa'imun, edhe ata të cilët janë të përpik edhe janë të drejtë në dëshminë që japin, pra në çdo lloj dëshmie që ka të bëjë pra në jetën e tyre. Kujdes me dëshminë e rremës, sa ajo është tepër e rëndë. E ka rënditë Allahu xhelle xhelaluhu direkt mbas shirkut që është mëkati i pafalshëm edhe mëkati më i madh. Wa fajtani burriqsa min al uthani wa gjitani bu kaule zur, thot Allahu xhelle xhelaluhu, thot juve thot më njënoni, thot edhe lini, thot anashkaloni, thot idhujt edhe adhurimin e idhujve që është i ndyt edhe i pisët, gjithashtu thot leni, thot edhe më njënoni edhe
Krishna. Imam Bukhariu dhe muslimi nga Abu Bekri transmetojnë se një ditë profeti alayhi salatu wa salam të qëndronte me shokët e tij ata që ishin pranishëm në bisedë. I thot, ela unë mbi u kumbjek benil kebaj, a të tregoj unë juve për mëkatet më të mdhaja kush janë. Ela unë mbi u kumbjek benil kebaj, kush janë mëkatet më të mdhaja, më të mdhat fare kush janë mëkatet. I thonë, bela ja Resul Allah, kulina bela ja Resul Allah, i thamë po i kërkuar i Allahut, pse mos të dim kush janë mëkatet e mdhaja që të ruhemi prej tyre. Të adhurosh dikon tjetër me Allahun Xhelaluhu, ose përveç Allahun Xhelaluhu, diçka që i përket vetëm të madhit Zot t'ja japësh dikujt tjetër, qoftë kjo ndjenjë në zemrë, qoftë veprim me gjymtyr, qoftë kjo shprehje pra e cila shprehet me gojë. Diçka që është vetëm për Allahun prej atributeve të tij, t'ja japësh dikujt tjetër, vetëm Allahu e din të ardhmen, nuk ka njëri që e din të ardhmen, dikush beson se dikush tjetër mund t'i influencojë. Gjitha këto janë adhurime të kota të cilat i ka ndaluar Allahu Xhelaluhu dhe është mëkati më i madh. Më i madh. Wa hukukul walidain, gjithashtu thot profeti alayhi salatu wassalam, direkt mbas mohimit të Zotit, edhe mbas mohimit të drejtës së madhit Allahu Xhelaluhu wa taqaddasa ismuhu, është sjellja e keqe ndaj prindit. Mos respektimi i prindit, mos jetë brutalisht edhe mos jetë keq, mos me i bëj respekt këtyre njerëzve që meritojnë respektin më të madh. Nga njeriu në këtë jetë dhe e treta tregojnë ato që e tregojnë hadithin, pra thonë si që ishte i mbështet profeti alayhi salatu wassalam duke na tregu neve, unë ngrit thotë ullë nga mbështetja, unë ngrit edhe thonë të ela o shahadet të zur, kini kujdes të dëshmine rene, ela o shahadet të zur, kini kujdes të dëshmine rene, kini kujdes të dëshmine rene, kini kujdes të rujnë shua i shumë vazhdoj duke na e përsëritë dhe duke na e thonë neve profeti alayhi salatu wassalam se aq e rrezikshme është që mati nderuar dëshmia rreme është ajo e cila nuk ka bazë vërtetësie, është që njeriu dëshmoj për diçka që nuk është i sigurt, as nuk e ka parë dhe as nuk e ka një ju me vesh të veta, por se thjesht qoftë edhe nëse ja ka thonë një person i cili për te mund konsiderohet i besueshëm, mund të thuash që un kam dëgjuar nga dikush që un mendoj se është i besueshëm, po nuk dëshmosh pra emër dikujt tjetër përderisa se ke parë vetë dhe përderisa se ke dëgjuar vetë. Në momentin që të thirrësh edhe të kërkohet dëshmia jote, po qëse nuk je 100% i sigurt për atë që ka ndodhur ose për atë që kërkohet që ti dëshmosh, atëherë ki frikë Allahun xhaleshanu dhe mos u bëj pjesë e kësaj gjëje pra dhe kësaj vepre, sepse ajo mund të rëndoj shumë ditën që do dalësh përpara Allahut xhaleshanu. Dëshmia duhet të jetë ndërtuar me diçka shumë sigurt. Madje dietarët e Islamit të gjithë janë të një mendimi unanim, unë po shpjegoja dhe po shikoja, janë të gjithë një mendimi, nëse personi nuk është i sigurt, atëherë nuk i lejohet që të dëshmojë, nuk i lejohet qoftë edhe 99%, 99.99% nuk është i sigurt 100%, pra nuk i lejohet që të dëshmojë për gjithçka qoftë ajo. Allahu xhallaluhu munjeve na ka obliguar që të dëshmojmë kur kërkohet. Prandaj çfarë thotë? Wa aqimu shahadata lillah, jepeni dëshminë, po për çfarë do dëshminë? Vetëm për hatër të Allahut xhallaluhu, për asnjë gjë tjetër. Jo për interes, aty e di drejtën, po nuk do më dëshmoj dhe nuk do më thon. Kërkohet, të tjerët kanë konflikt prona, të tjerët kanë konflikt në familje, të tjerët kanë konflikt për një pasuri x, të tjerët kanë konflikt për një çështje, e cila mund të jetë çështje biznesi ose mund të jetë çështje sociale, për gjithçka që mund të jetë ajo. Ty të kërkohet dëshmia dhe ti e di shumë mirë se çka kanë ndodhur, çka është bën, çka ka bërë vakia, kush është e vërteta. Edhe ti e mban edhe vonon dëshmin, sepse mbase ke për qëllim e fituar ai diçka, pra me këtë që do të thosh, kjo është mëkat i madh gjithashtu tek Allahu dhe Xhelaluhu. Jepeni dëshminë edhe qëndrojeni me vërtetësi asaj, po për kë? Vetëm për Allahun Xhelaluhu. Çfarë thotë Kurani ajeti tjetër, imagjino sa shumë ajete ka për dëshmin.
Atëherë e pa që nuk ju dilte dot, shkune dhe ndrejtësime e pa.
thot e kam pa me sytë e mia, thot për Zotin. Çanove thot, ky personi që ju bë padrejtësia shkoi në fal namazin e yjes. Ku do gjeta ai tjetër për krahje përveç Allahut xhaleshanu? A mendoni juve se i shpëtoi Allahut gjithçka që në? Imagjino, shkoi pra me mor drejtën e vet jam hun, tjetri nuk ja njohte, bile ja mori dhe ja zaptoi. Shkoi në drejtësinë dhe drejtësia dolën në spitalet, edhe e mohun drejtën e ku do gjeta drejtën e? Ku do gjeta drejtën? Atëri mbyllti durët Allahut xhaleshanu dhe tha: "O Zoti im, o Zoti im, ti e ke pa vetë se çfarë jam blet duke mbuar mua këto lloj njerëzish zullumqtar. O Allah, që njeriu mos ta mori me të lehtë këtë punë, pra kur ta mori me të rëndë, edhe ta mori me
shkate ka Allahu Gjeleshanu. Ja, ju e ledhina amen, unkunu, ka u amine bil pisti, shuheda e lillahi wa lau ala anfusikum, e lill walideni wa lau rabin. Thot Allahu Gjeleshanu, o ju që keni besuar që i thoni vetës besitar, jini njerës që e bani drejtën dhe që ndroni me drejtën, për Allahu Gjeleshanu bëni dëshmitar të mirë, qovë dëshmia edhe kundra vetë vetëve të juja, ose të prindve të juja, ose të afrëve të juja. Nëse do të jetë i pasur apo i varfër, thot Allahu Gjeleshanu, do t'i japi Allahu atin, vetëm thjesht mos mbështetet kjo dëshmia e rreshme, se kjo është mbështetja më e dobët që mund t'jetë në i herë, pra kjo është mbështetja më fatkeqe që mund t'i ndodhi në i herë njeriu me vetën e vet, se dëvimin Allahu Gjeleshanu e tërheq me vetë sa t'i jetë tjera. E lus Allahu Gjeleshanu që neve t'na fali dhe t'na mëshiroj. Amin. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ونصلي ونسلم على رسول الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد عزتي ما تتلوت من أولي تبرتك ما أمينة تبرتك ما أمبارا عزتي ما تتلوت من نهاب نيب الزمن ذا شفيرت شده برتوي نتو ديري نرني ذا ديري ثلسي دريتا إيماني ذا دريتا يوتا عزتي ما تتلوت من O Zoti, unë ty të lutemi na falë dhe na mëshiro, ne jemi gabimtar, ti je më i madhi falës. O Zoti, unë ty të lutemi që neve na bëjmë mirë njerëz ndaj tyre, çdo të mirë kemi prej teje dhe çdo e keqe dhe mangësi është prej vetëve tona dhe prej shejtanit. O Zoti, unë ty të lutemi na ruaj neve nga e keqja e vetëve tona dhe nga e keqja e shejtanit mallkum. O Zoti, unë ty të lutemi neve na lumturon këtë jetë, neve familjarët tan, prindit tan, gjithashtu në jetën tjetër, ditën që do të Ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.